Unë u ktheva në Shqipëri për vitri. Edhe në bërë edhe unë disa sera, 5 dylimsera, si gjithë fermer shqiptare. Duk me gjurë fjallë dhe kriminalisti që nga bërë i ftesë të kthejemi gjithë patriotet, më shtesim atë dhe undonë. Po ja që kërë filloj shqiti atë për adi prodhimi që bërë unë, prodhimin po shqitet me 20 lekë vjetra. Cile është arsyja? Arsyja është që ka oligarkë, ata që më lejnë domatet talën me gjakun tonë, e marri nga Greku jasë me thonë me pak lekë, po prodhimi që ashtë në gjevjen Shqipëri është gjithë kancerozë, është gjithë me hormone edhe ishë prodhimi hidroponijës. Më falë? Dhe, gjdo ditë, qofte dhe me antë fjallës, ku do këtë në dhemi? Që se ka fillur domate dhe nësot? Sa ka shkuar kilja? Deri 400 lek, domate. Po të kastraveci? Kastraveci deri 400, 300. Sot është me 50 lek, i mbyllum se rrët. Po ka kërkesa? Kërkesa ka, dhe sa mera e pika nuk është në humbur. Të humbur jemi ne, jo pika. Pika është regull. Ne qëjmë pa lek, ata qësi me lek. Kjo është. Ne ta majmë brasë, që të bëjmë? Ta bëjmë salç? Që të bëjmë? Da nëzirëm që të bëjmë, da milë prapë. Ku të bëjmë? Pajtor për mua e vetë vrama. Asë i person tjetër. A i është regulator për gjithë Shqipërinë. Qëfar duhet të ndryshoj si pasi? Ata e di e i. A i duhet të di. Në protest, qëfar kërkoni ndryshim? A i duhet të ndryhin në këto gjera, në këto kryet, që nuk shonë do matja. Në rrë parë duhet të kontrolloj pikat e grumbullimit, se e marim pa të shmim, duhet këtë tabele elektronike si exchange-i, sot duhet të ndryshoj fatura, Këto, nuk kërkojmë, shkojmë në henë, të gjera kërkojmë. Ka malu nga Greqia, kam 5 fëmi, me qatë të të shqenë, kam kredine. Kam kredine, unë aku kam kredin, vje kredia për shqenë, me qatë të gjashu. Me qatë, ku jam i mytur, do nga të ka ishe, po kam prishe, po që ka prishe. Po prishe, ku kam ku të bete me. Do t'i do kredin, e një java pa t'kamu, qa do bëj? Qa do bëj, me qa do t'i lajnë? Po mi t'i kam me temperaturë, nuk kam qa t'bëj me. E pa shkejt do ikin, nuk ja dal do t'u t'u. Se kam qenë 15 vjetë në Greqi, pash hese do... Po t'arë me djesën tonë, po t'arë. Po e marri mandi pa fatur të vëshëje. Bravo. Do vazhdoj kjo protestë? Qo do vazhdoj? Do t'i gjenjë ma të drejton tonë, do vazhdoj. Qo qa fatur e japin e për të shqip vëzën? Edhe vëzën e kërë shqip vëzën? Qo? Qa fatur e japin e për? Qile është arsye protestës? Arsye protestës? Shpimi të matës me. Tjera t'i ka quar 150 milja kujtali. Qa do t'i me? Qa do t'i me? Qa do t'i me? Qa do t'i me? Vemi propagandë, vetëm për turistët ke vinë këtu, se maj lek të ata, kanë lokalet e tyre ata dhe maj lek, poplu ke vojnë, në sërë, hanë i mutë poplu, e rikë që, ja. Gjeni, të shetë të domate, të treqin lek, o të regjisa mirë e jeri, të regjisa mirë dy jeri. Ne të shetë të drejtojmi, për të drejtit kërë ministri, së të vëmë kërë ministri. Ne kërë ministri të vëmë denoncimin, për pikët e grumbullimit, që e grumbullojnë prodhimin, pa fatur tatimore, po bedh masakër. Pikat e grumbullimit ose mbrojnë atë ministri, më falë, ose mbrojnë nga deputetet të tuja, marri pjesën e tyre, se nuk kanë mundësi, nuk kanë shanse që tjere. Që ja qifë sharop të gjithë me rarë. O geni, jo është arsye protestë. Deprullim,
këna jashtë, serbë në këna jashtë, e bje, e japin qëtimi 700 lekë. Këta e marim e 300 lekë, edhe pa fatur, pa shpim. Ku do vëmë ne? Ne kemi kredi, kemi familje. Ku do shkojmë ne? Pse e dorëzoni malin pa fatur? Ku da qëjmë? Ku da qëjmë? Imi dorë da heqë. Tani, na sot dhe ty dhe asë i prodhimi nuk të heqët. Do matë dhe serbë, gjesat ngrijet. Asë i kokër do matë nuk të japë. Pikat e grumbullimit e rasë ju kërkoni fatur. Pikat e grumbullimit, japim pa shpim, pa fatur, pa asë i vëgje. Japim me 200 lekë, për e jashtë e shtesë me 700 lekë, me 800 lekë. E marë gjusë për gjusë. Masero dhe herë, ju e qoni pa jeshmim? Pa shpim. Vedëm t'ju a heqi? Pa shpim, po pra. Vedë dhe ime sera. Ishe mirë greqiune, pse erdhi këtu Rama, po ta një besere. Ishe mirë të mu shende, a i greku atje. Unë erva këtu hate se u gënjeva. Po dalje erë unë kam kredinë. Ishe mërem me temperaturë, pata fëmit, jam me probleme. Kredinë kam. Sa veta u shkeni besere? Une. U jam 7 veta, jam 7 veta, kam 5 fëmi, maman, baban, nuk ja dalë do të një kutruri, po zotë, një kutruri, nuk e kemi gja, po që këshu do i ki parë ndena Greku, e të rri vetëm Rama.